familias rusas, aller d'Emilia Selmanay, janë një familje të cilën bashkarisht, bashkë me qendrën për punë sociale të Ferizajit, e kemi trajnu, vlerësu dhe rekrutu që nga viti 2004. Karakteristikë e kësaj familje është se janë një familje e cila do të thotë mirëpret fëmijë pa dallim gjinie, moshe, nacionaliteti, edhe sidomos me fokus do të thotë janë fëmijët me aftësi të kufizuar. Do të thotë kjo është një familje e cila ka një përvojë 16 vite si familje sreuse për përkujdes të fëmijëve të braktisur, të keq trajtuar dhe të lënë pas dore. Fëmijët do të thotë në nevojë. Halili dhe Imria ka shumë për të thënë për këtë familje, e cila gjatë këtyre 16 viteve përvojë sa janë kujdes dhe kujdesen për këta fëmijë, kanë kalu rreth 16 fëmijë, të cilët do të thotë i kanë pasur në strehim familjar. Për momentin familja i ka 3 fëmijë në strehim familjar. Të 3 fëmijët janë me aftësi të kufizuar. Vlen për të vlerësu, për të çmu humaniteti i këti qifti të cilët dhe tështë bëjnë shumë dhe kanë bërë shumë gjatër këtyre viteve. Por neve ka qenë një vlerësim jashtë zakonisht i mirë dhe i madhë, sepse familjet ka nevoj për stimulim dhe e falëndërojmë shumë koalicionin e organizatave për mbrojtje të fëmijëve, sepse tash e sa vite dhe tështë për se cilin vetë dhuron një çmim për një dhe tëtë për të gjitha ata të cilët kontribuojnë për fëmijët në përgjithësi në mbrojtjet e tyre. Faktikisht, familja e Imrijes dhe Halilit, une prapo e potencoj se janë një familje jashtëzakonisht e madhe humanitare. Tu i bashkë kanë gjitë edhe 37 familje tjera strehuese në tërë teritorin e Kosovës, sepse ata do tëtë është e vërtet që e mbajnë fëmijën që disa muaj, edhe pse i ka mbush 18 vite, edhe pse shteti, do me thonë, deri në moshën 18 vjeqe, bën një pages për mbështetje të këtyre fëmijëve, kurse nga mosha 18 do të ka hapsir në vazhdim të mbështetjes financiare. Dhe kjo familje me gjithë vullnetin e saj do të ka shprega dishmërin që të vazhdoj edhe më tutje tër këta muaj do të këti viti, që ta mbështet dhe ta mbaj fëmijën, sepse thot që nuk dëshiroj dhe thot që ky fëmijë të kthehet në një vend tjetër, si që përmenda dhe që ka merët si vend rezidencial.